Lehtësimi masave kufizuese për lëvizjen e udhëtarve nga vendi ynë drejt Italisë është reflektuar dhe me rritjen e numrit të udhëtarve të cilët kanë lundruar nga porti i Durrësi drejt Barit, Anconës dhe Anaceltas. Referuar të dhënave zyrtare të autoritetit portual në Durrës, gjatë muajit prill 2022, tragedet kanë kryer 73 lundrime, duke transportuar 39.900 pasagjerë, ose krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, dhe vjet re një rritje me 11 presje 469 pasagjerë më shumë. Po të njëjtat burime saktësojnë se 19.200 pasagjerë kanë hyrë në vendin tonë vetëm gjatë muajit prill, ndërsa 19.920 pasagjerë janë regjistruar në dalje, ndërsa bashkë me ta janë regjistruar 7.730 automjete dhe 7.420 kamion e trailer.